Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Allah'ın nefandırayım. Salavatı da selamet peygamberi sallallahu aleyhi ve sellem. Aşkense afeya, debate, muhabbeti. Kalon jezit net të gjata, të plota, të tëra. Në biseda shtetëve, sterilit, duke tentu të gjenë në më thonë saktën se jo shkenca është më rëndësishme me dëbishme, jo feja është më rëndësishme dëbishme. Dhe kjo krejtësisht do të kishte pak hapësi për debatu kur të flasim për ndonjë fe e cila lufton domethënë shkencën ose një shkencë e cila sjell argumente kundër asaj fes. Tek Islami kjo punë s'ka mundësi më ndodh. Sepse Islami në origjinë erdhi për ta ngjall njerëzimin dhe filloi me lezë. Andaj një shkencë në përjashtim të fes është ateizëm. Eksistencializmi, ateizmi, materializmi, e kështu më radhë, kjera që do dhe të shtetë komunisti kanë përjetu. Feja pa dije shëndrohet në besytni, besimet kota. Lidhja mes fes dhe shkencës në islam merë format të ndryshme. Dhe pra atë shkak do dhe të islami motivon njërizit që tjenë njërës të dijes të shkencës, po edhe tjenë fetarë. Dhe të kenë dije, të kenë edhe fej. Dhe se ato bashkë janë tamam dhe asë një nuk janë njëra kundra tjetërës. Kjo kontradikt mes fes edhe shkencës, kontradikt e keqe, dhe të regonë mangësin në kuptimin e fes, mangësit tona në kuptimin e fes dhe mangësit tona në kuptimin e shkencës. Dhe dhe thotë, nëse shohim në njërës që mendojnë se mjafton të jetë fetar dhe fetarizmi e ndihmon përballë ignorancës së tij që gabon. Dhe nëse shohim njerëz që mendojnë se vetëm me shkencë pa fe u mjafton edhe ata gabojnë. Normalisht se ky problem i konfliktit mes fesë dhe shkencës ka ardhur jo nga lindja, atje ku e ka burimin e vetë islami, po ka ardhur nga Evropa, nga perëndimi. Po, atje kisha e kishte dominancën. Bashkë me mbretrit, feudalët e sundonin shtetin dhe nëpërmes disa besytnive që ata i përhapnin si të vërteta fetare, manin dominancën në shoqëri. Dhe ai që guxonte të kundërshton këto besime të kishës që kanë ndërmjet edhe me shkencën, ata denoheshin në formën më të egat moshme. Për shembull Galileu, do thotë nuk guxonte me thonë se toka dhe më thonë lëviz, po u detiru me thonë se toka nuk lëviz, se përndryshe do të digjeshte i gjallë. E këto ndëshkime kisha i përket e gjithë atyre shkencëtarëve që dilin me zbulime shkencore që janë kundërta me atë që i promovon të kisha dhe akuzoheshin ata për heretizëm, heretik. Me do të rishfaqen e shkencës ose me shfaqen e shkencës në Evropë dhe që u përplasen shkenca me shumë besutni që promovoheshin në atë kohë, do më thonë nga kisha, atëherë, do thotë, kjo përplasje u bë dhe më e nxehtë, edhe ishte, do thotë, luftë e egër e ashpër mes tyre. Kurse, do thotë, te na muslimanët një gjë e tillë nuk ishte, ishte kundërta krejtësisht e saktë. Do thotë, Islami është fe e cila edhe besimet e veta kanë argumentin logjik, edhe sharimin logjik dhe insistimi civilizues i islamit që ndërtohet civilizimi në bazë të shkencës. Dhe pra çka do thotë asnjëherë në 1400 vitet e historisë islame nuk e gjen mënyrën më të mirë, më të qartë të motivimit të njerëzve për të marrë me dije. Edhe asnjëherë nuk ka pas fazë ose epokë historike ku feja ka qenë luftë me shkencën. Ajo feja e cila kërkimin e dijes e bëri obligim personal, farzi ajn. Nuk ka mundësi me ardhë në vesh me atë dije që nxit me emsu. Andaj, perëndimorët u dhanë pa shkencës dhe me këtë u gjveshen nga feja. Kurse të ne, aqë sa ma fetar je, aqë ma te përgjytesh në shkencë. Andaj, Islami ishte ajë që prodhoi Ibn Khaldunin, Ibn Hejthemin, Ibn Hajjanin, Makrizion, koka të mëdha të, dhe thot, nismëtartë, babalartë e shkencave të ndryshme shoqërore
edhe shkenca të ndryshme që sot janë edhe janë zhvillu normalisht. Andaj, muslimanët vazhdimisht kanë ofruar një fe, e cila dhe më thonë ka qenë ndërlidhur me dijen, me shkencën, dhe kanë promovu një shkencë e cila nuk zhvishet krejtësisht nga feja. Dhe një shkencë ku përsëri do të ngelet pushtetari absolut i gjithësisë Zoti Dhul Gjelal. Se një shkencë e cila nuk e ka këtë postulat në shkencën e ti, do të bëhat, do të i damshëm për njerëzin në përgjithësi. Andaj, ne duam një fe e cila në vete e ka shkencën, sepse Islami ishte ajo që filloi me Iqra bismi rabbike alladhi khalaq, lezo, ne emër Zotit që të ka kriju. E kjo fe nuk pranon që i thart e kësaj feje të jenë ignorantët, se Islami kërkon për tyre të jenë do të njerëzit që dinë shkrimin dhe lexim. Mos jenë analfabet, sepse analfabetizmi nuk mund analfabeti nuk mund ta kupton fen, gjithashtu nuk e kupton edhe shkencën. Andaj Islami është ajo që ofron fen së bashku me shkencën. Këtë e kanë treguar edhe praktikisht muslimanët para mendonin shkretin, vjen Iqra, lezo, edhe bën ndryshimin e botës lindjes së mesme nga një popull nomad që jetonin shkretin në një civilizim i cili i kalon të manitur shekuj me radhë historianët e ndryshëm të botës dhe shkencëtarët e ndryshëm që akoma përfitojnë për asaj që e kanë ofruar muslimanët. Andaj, a shkenca a feja të na s'ka. Ku themi fe, në kuptojmë edhe shkencën. Ku themi shkencë, në kuptojmë edhe fen, sepse ato janë të rësi me fen, Allahu i tregon ligjet e tij janë shoqëri, e me shkencë i shfaq ligjet e tij janë gjithësi. Dhe kur na e mësojmë fen, mësojmë si të jetojmë si njerëz në këtë botë, kur e mësojmë shkencën, atëherë gjithë ato që ka krijuar Allahu i vendosim shërbimin e njerëzimit në përgjithësi. Kështu kam e përmendur muslimanët dhe kështu do thotë nuk ekziston kundërthënie mes fesë edhe shkencës tek muslimanët në asnjë rast dhe në asnjë epokë kohore dhe kështu kam e vazhdu deri ditën e Kiametit. Zoti shpërbleft, Zoti na bof platyrë që jepemi pas fesë dhe pas shkencës dhe japi modelin e duhur të një njeriu human edhe shkencëtar, human për të mos keq përdorur shkencën dhe shkencëtar për mos më mbet ignorant në zhvillimin dhe ofrimin e ofertave të tij njerëzimit të mbar. Zoti shpërbleft, selamun alejkum wa rahmetullahi wa barakatuh.